Nga qyteti i Vlorës, presidenti Ilir Meta ka komentuar deklaratën e ambasadores Yuri Kim për të bërë veting të gjithë kandidatëve për deputet. Nëse ka vullnet, të gjitha çështjet janë shumë të thjeshta. Nëse ka vullnet për zgjedhje demokratike, nuk shikoj arsye që ato të mos zgjidhen. Më parë do të shpreh kënaqësinë që jam këtu në Vlorë, së bashku me ju. Edhe kjo është një ditë tërësisht për të nderuar luftën kombëtare të Vlorës të vitit 1920 dhe do të shpreh kënaqësinë dhe të falenderoj gjithë historianët e angazhuar dhe gjitha institucionet qendrore dhe vendore edhe për këtë konferencë shkencore që hedh dritë mbi shumë ngjarje, mbi shumë të vërteta të cilat e bëjnë edhe më të madhërisht epopen fitimtare të luftës Vlorës për gjithë rëndësinë e arzakonshme për të patur për herë të parë që nga 1912, nga dita e shpalljes pavarësisë, një shtet funksional shqiptar dhe për të krijuar një traditë të plotë shtet formuese deri në ditët tona. Dhe lufta e Vlorës është mesazh i mirë rëndësishëm për të gjithë se përmes bashkimit, rreth interesit të përbashkët kombëtar, mund të krijohet një fuqi e cila sjell vetëm suksese dhe arritje për kombin, por edhe për shtetin dhe për të gjithë. Edhe me që kalojmë me luftën e Vlorës tani te KQZ-ja, këto të KQZ-s më duken gjëra shumë të vogla, nëse ka vullnet, të gjitha çështjet janë të zgjidhura, të zgjidhshme shumë thjesht. Nëse ka vullnet për zgjedhje të lira dhe për zgjedhje demokratike, nuk shikoj asnjë arsye përse të mos zgjidhet. Nëse ka vullnet për të respektuar marrëveshjen e 5 qershorit, nuk shikoj asnjë problem, të gjitha pastaj janë detaje. Në qoftë se nuk ka vullnet për këtë çështje, pastaj për këtë flasim ditë tjetër, jo sot, se sot është dita e Vlorës. E keni një opsion për datën e zgjedhjeve ju? Nuk mund të themi asgjë, sepse do të më duhet të dëgjoj përfaqësuesit e forcave kryesore politike dhe më pas do të flasim me siguri.